Presidenti Amerikan Joe Biden shpreu mbështetjen e fuqishme për antarësimin e Suedisë dhe Finlandës në NATO. Antarët e rinj nuk janë kërcënim për asnjë vend, ta kreu shtëpisë së bardhë krah liderëve të dy vendeve nordike. Senati miratoi një paketë prej 40 miliard dollar ndihma për Ukrainën. Suedia dhe Finlandia kanë mbështetjen e plotë dhe totale të Shteteve të Bashkuara në vendimin për të aplikuar për antarësim në NATO. Presidenti Joe Biden nuk mund të ishte më i qartë lidhur me qëndrimin amerikan mbi hyrjen e mundshme të shteteve nordike në aleancën ushtarake, duke folur krah kryeministre suedeze Magdalena Andersson dhe presidentit finlandez Sauli Niinisto në shtëpinë e bardhë ditën e njëjtë. Biden e cilësoi këtë si një moment historik për sigurinë europiane. Antarët e rinj nuk janë kërcënim për askënd, u shprehi. Sot jam krenar t'ju siguroj se ju keni mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Finlanda dhe Suedia e bëjnë NATO-n më të fortë, jo vetëm fal kapaciteteve të tyre, por edhe demokracive të tyre të forta që janë themel të sigurisë NATO-s. Të dyja vende dorëzuan kërkesat këtë javë duke shënuar një kthesë të rëndësishme në gjeopolitikën europiane. Për t'u bashkuar aleancës, ato duhet të sigurojnë mbështetjen e të gjithë anëtarëve, por lëvizja është kundërshtuar nga Turqia. Presidenti Recep Tayyip Erdogan akuzon Suedin dhe Finlandën për strehimin e militantëve kurd të PKK-s, që i konsideron si terrorist. Edhe në një deklaratë ditën e njëjtë, lideri turk tha se mbetet kundër antarësimit. Takimi i Biden me udhëheqësit e Finlandës dhe Suedis në shtëpinë e bardhë erdhi ndërsa Senati Amerikani dha dritën jeshile paketës së re prej 40 miliard dollar ndihmash humanitare dhe ushtarake për Ukrainën, më e madhja e aprovuar deri më tani. Projekt ligji mori mbështetjen e dhomës së përfaqësuesve në 10 maj. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky vlersoi paketën si një kontribut të rëndësishëm për rikthimin e paqes dhe sigurisë në Europë dhe në botë. Paketa e çon në 50 miliard dollar totalin e ndihmave të Shteteve të Bashkuara për Ukrainën. Dhe pas dekadave të tëra neutraliteti, dy shtetet nordike, Finlanda dhe Suedia vendosën të bashkohen në Organizatës Atlantikut Veriut, nxitur nga pushtimi rus në Ukrainë. Por mes votës pro të siguruar nga vendet antare, nisur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëndron një pengesë e madhe, Turqia. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan thot hapur të qartë se ai është kundër pranimit të Finlandës dhe Suedisë në NATO dhe se vendimi i tij nuk do të ndryshojë. Por si komentohet ky qëndrim i presidentit turk? Ai pritet që Erdogan, edhe në ndikimin e partnerëve të tjerë, të ndryshojë mendje? A priten që delegacionet e Finlandës dhe Suedisë të mbërrin për negociata në Ankaran zyrtare? Përgjigjet i marrim sot nga Abdyl Vehab Eyupi, gazetari TRT World, që vjen sot live në Ditar nga Stambolli. Abdyl Vehab, të përshëndes, mirë se vjen në Ditar. Faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën gjithashtu. Duket një jo vendimtar ajo e presidentit turk Erdogan, por e ka treguar ndër vite se është një politikan i palëvizshëm nga qëndrimet e tij. Pritet që edhe në këtë rast të jetë deri në fund kundër antarësimit të Finlandës dhe Suedisë? Po, qëndrimi i Turqisë zonë deri më tani është, duke qenë parimor, është nuk është kundër zgjerimit, por është kundër dëvonën mikpritjes së organizatave terroriste të PKK-s dhe YPG-s nga dy shtetet nordike, dëvonën veçanisht Suedisë këtu, dëvonën edhe Finlandës, por veçanisht tek si veçan vendohet tek Suedia, pasi konsiderohet si qendër e kësaj organizate, dëvonën mbi të cilën fushëveprimi i saj veçanisht në aspektin organizativ, por edhe atë financiar, dëvonën merret nga Suedia. Dhe qëndrimi i Turqisë qëndron i prerë këtë aspekt për deri sa nuk merren masa, domthonë, për parandalimin, ndalimin e plot të aktiviteteve të kësaj organizatës terroriste, domthonë PKK, nga këto dy shtete, qëndrimi i Turqisë nuk ndryshon. Pra, parimisht është për zgjerim NATO-s, jo vetëm në vendet nordike, Finlandës dhe Suedisë, por edhe jep për krahët fuqishme edhe shteteve tjera, domthonë, siç është Kosova, Bosnia, por edhe Ukrainës, domthonë, e Gjeorgjisë. Është një përgjigjërim plot NATO-s, por përderisa domthonë gjitha shtetet, për shkak se NATO është siç di më është organizat pikëfare ka qëllime të sigurisë domthonë kolektive të europiane, domthonë dhe nëse një shtet rrezikohet domthonë nga një organizatë terroriste, dhe domthonë e cila strehon domthonë gjithashtu Suedia apo Finlanda, domthonë të njëjtat nuk besë domthonë të njëjtat duhet të ndërpresin veprimtarinë e këtyre organizatave përpara se të antarësohen në aleancën atlantike. Dakor, por presidenti Erdogan e quajti një ditë më parë Suedinë dhe bujtin të organizatave terroriste kurde. Nëse do të ishin të tilla, besoj edhe antar të tjerë të NATO-s, me të cilave edhe Shqipëria do ta kishin kundërshtuar apo jo? A nuk shihet edhe në Turqi mundur
paralajmërimi agjencive të huaja të inteligjencës se Putin nuk do të ndalet në Ukrainë, kësësoj edhe vendet fshinje të Rusisë, kështu Finlanda dhe Suedia mund të ndihen të kërcënuar. Pra, është parë dhe në këtë këndvështrimin tjetër? Po, sigurisht është parë edhe në atë këndvështrim, por pikës parë, domthonë Turqia nuk, nuk dëshiron të përsëritë gabimin e një siç bëri me Greqinë, domthonë viteve 1980 ku Greqia u lejuat të rinkuadrohet në NATO, pastaj Greqia tani shfrytëzon NATO dhe gjithë anëtarët kundra Turqisë. Po njëtin gabim nuk dëshiron Turqia ta bën edhe me Suedin dhe Finlandën, të cilat me parimisht, domthonë Turqia mbi 40 vite, domthonë është dhe rrezikohen qytetarët e saj prej kësaj organizate terroriste, pra është e njëjta është edhe në listën e SHBA-s, por edhe Bashkimit Evropian është të tillë, domthonë organizata terroriste nuk është vetëm në Turqi. Dhe domthonë vazhdimisht në 40 vitet e fundit mbi 40.000 qytetar turqë që kanë humbur jetën, edhe sot e kësaj dite veprimtaria e saj është e shtrirë, domthonë edhe pse më pak në lindjet e Turqisë, ku shumica dominante janë qytetar kurd, të cilat domthonë vazhdimisht kryejnë operacione domthonë të vrasjeve të administratorëve shtetëror, por edhe rekrutimin e fëmijëve kurd në përgjithësi. I vjedhin për mënyrë dhe i rekrutojnë me forcë në arradhat e tyre ushtarake për të kryer sulme ushtarake në Turqi, në Irak dhe në Siri. Dhe gjithë këtë, duke pasur parasysh gjithë këtë shtrirje, dhe veprimtari terroriste, përkrahja e Suedisë, dhe quajtja e tyre si organizata, si luftar të lirisë, apo si OJC, nuk mban dhe nuk vlen. Dhe besoj që kjo është pika kyçe, domethënë përderisa nuk ndryshon qendrim këto dy vende në raport me këtë organizatë terroriste, joja dhe vete e Turqisë do vazhdojnë të jetë në fuqi. Dakord, por nuk e di nëse ka patur apo jo një përgjigje zoti Erdoganës, është pyetur për gjatë këtyre ditëve sepse shumë e lidhin qendrimin jo, pra jo për zgjerimin, por për antarësimin të Finlandës edhe të Suedisë, për gjithë argumentet që ti përmendë pak më parë edhe me partneritetin e ngushtë Rusi-Turqia, apo më saktë edhe me marrëdhënien e ngushtë deri edhe në vllazërore Putin-Erdogan. Sa qëndron edhe kjo? Jo, domanën ka pasur shumë diskutime, domanën rreth kësaj, domanën në lidhje me zgjidhimin e naftës, veçanërisht me vendet nordike, domanën nuk ka një raport të tillë, domanën për shkak se edhe sot e kësaj dite raporti i Turqisë me Rusinë sado që duket nga pikpamja tjetër, domanën e afërt, të dy vendet janë zyrtarisht në luftë në Siri dhe në Libi, por edhe në Kaukaz, domanën janë në luftë frontale. Gjithashtu kanë interesa totalisht kundërta në Ukrainë. Pra është në farë mënyrë janë ballë për ballë, por pavarësisht kësaj janë në gjendje të komunikojnë. Domthonë jo rastësisht edhe kjo duket nga jashtë si një raport i afërt, në fakt nuk është shumë i afërt, është shumë asarut, bile edhe kundrështuet, domthonë në këto hapësira, domthonë si përmenda më herët, dhe kjo nuk ka të bëjë fare domthonë me këtë, është çështje pastër domthonë sigurisë kombëtare të Turqisë, për të cilën sigurisht nuk ka kompromis, domethënë për shkak se vrasja dhe vjedhja e fëmijëve, domethënë të qytetarëve të Turqisë, domethënë nuk ka kompromis me asnjë, domethënë levendim nga Perëndimi. Dhe besoj që hapi i parë do të ishte nga këto dy vende, domethënë në Suedi dhe Finlanda, që të ndërpresin veprimtarinë e lirshme të aktivitetet e kësaj organizate dhe të dorëzojnë, domethënë ata qytetarë që Turqia konsideron. Dhe kjo do ishte një hap i parë, domethënë dhe sigurisht jo vetëm hap i parë, por do kishte do merrte dritën e gjelbërt më një herë të integrimit në NATO. Dhe në këtë kuadër, meqense ma përmendë Abdul Wahab, sa i takon qëndrimit kundër të Turqisë, qarkullon, të paktën sipas asaj që është publikuar edhe në mediat e Europës, qarkullon në kancelaritë perëndimore një listë dëshirash që Erdoani ka dërguar vendeve europiane, por edhe Washingtonit për të ndryruar mendje. Pra, Erdoan duket se ka një listë kërkesash për Finlandën, Suedin, por edhe për aleatët e NATO-s. Në dinin tuaj, çfarë përfshin këto kërkesa? Në përgjithësi, nuk janë kërkesa, kërkesa e parë dhe vetë me Turqisë është që veprimtaria e kësaj organizate PKK të ndërpritet në Suedi dhe Finland, ndërsa kërkesa tjera, më tepër janë dytësore, tretësore, në fakt nuk janë kërkesa, janë më tepër, do kisha thënë, leverdi dhe pjellë e imagjinatës e shkrimtarve, e pam disa ditë më herët, në Guardian, por edhe në shkrimin në New York Times dhe Washington Post,
publikohen, domthonë nuk ka diçka zyrtare. Ata janë vetëm hamendje dhe vetëm janë domthonë kërkesa, domthonë imagjinate me të cilat mund të shkon te Turqia, domthonë sigurisht, por pika e parë nëse këto dy vende filmane siç është prej Shëbas marrja aeroplanëve F-16 domthonë të mbi 40 aeroplan apo rikthimin e projektin e F-35 të aeroplanit të gjeneratës së 5 stealth, domthonë që ishte pjesë, por pas marrjes së S-400 nga Rusia u përjashtua Turqia në farë mënyrë. Këto janë sigurisht që janë në tavolinë, por pavarësisht vendimit domthonë të Suedisë dhe Finlandës, këto vazhdojnë të jenë domthonë në agjendën Turqi-Shëba, mbi të cilat edhe pardjesht ministri për mjetet jashtme turke në Shëba, pas takimit me Blinken dhe me zyrtarë të tjerë, dhe të gjithë ata thanë që pavarësisht domthonë rrjedhjes e qytetërisë domthonë me Suedin dhe Finlandën, kjo është një kapitull i tjetër mes domthonë raporteve Turqi-Shëba, me të cilat janë shumë komplekse, ku shumicën e pikës nuk pajtohen, por nga ana tjetër janë anëtarë të NATO-s, domthonë, dhe si duket që Ukraina ka krijuar një grey area për shembull, ku edhe Shëbaja e Turqia po tentojnë të rivlerësojnë politikat e jashtme dhe një parafrim i mundshëm domethënë mes këtyre dy vendeve. Pra pavarësisht ecurisë Suedisë dhe Finlandës, domethënë kjo është një kapitull i ri. Dakord, dua të pyes për pak çaste edhe për marrëdhënien Turqi-Rusi. Pak javë më parë qarkulloi lajmin se vetë Erdogan do takojë me homologun e tij rus Vladimir Putin. Nuk u dhan detaje nëse takimin do të zhvillohet në Moskë apo në Ankara. Gjithsesi, ka ende shpresë për një takim të tillë apo që Turqia ende të mund të luajë rolin e negociatorit mes Rusisë dhe Ukrainës? Po, definitivisht. Domthonë është Turqia prej fillim domthonë të luftës së qëndrimit prej neutraliteti aktiv, domthonë siç quhet në Turqi, i Turqisë duke ruajtur domthonë dashurinë, suverenitetin e plot territorial të Ukrainës, por edhe nga ana tjetër duke mos vënduar sanksione Rusisë. Domthonë kanë mbajtur në fakt edhe nga perëndimi është vetëm aktori i cili ka mundësi të flasë me të dyja vendet, me të dyja presidentët, dhe je ka ofruar domthonë negociata të drejtë për drejta. Këto edhe negociatat për shpëtimin apo operacionit për shpëtimin e këtyre luftarëve domthonë në Ukrainës nga Azovstal, domthonë më shumë gjasë Turqia ka disa javë që është në komunikim me palën ruse dhe Ukraina se që ata të transformohen, fillimisht ishte plani të transformohen në Turqi, që Turqia të imban ata ushtarë derisa të përfundojnë lufta, por edhe varianti tjetër ishte që të transformohen në Rusi, kjo e dyta që u realizua. Pra, edhe Turqia ka domanë një ndikim shumë të fuqishëm këtë aspektin e Azovstalit. Pra është ende, dhe nëse do jetë takim i jashtëm mes Putin dhe Zelenski, nëse domanë do ishte të realizoshë, nuk beset që do ishte dikun tjetër përveç se në Turqi, dhe kjo është tregues që domanë vazhdon të ndjek një politikë vërtet shumë aktive domanë me të dyja vendet, së bashku me kuadrin NATO-s, por edhe me Shëban këtu, domanë që të arrihet një farë armpushimi fillimisht, por edhe pse jo, një ulje në tavolinë dhe një nënshkrim i paqe e afatgjate. Dakord, Abdyl Vehap e Jupi, faleminderit për kohën tënde sot dhe faleminderit që isha me ne. Faleminderit tash edhe për ftesën.